Por këtë rast kam shtypjen që mund të ketë qenë një grup fare i vogël që ka organizuar, mund të ketë qenë ose mund të ketë qenë nivelet më të larta të mundshme të organizimit të insulmit të tillë, ku ata që janë në nivelet e ulta, të themi që mund të informojnë Izraelin, nuk kanë pasur interes, por ose nuk kanë pasur informacion. Ka edhe një anë tjetër që mund të jetë një anë më shumë konspiracioniste, le të themi, dhe unë nuk jam person që merr me konspiracione, për si po. Ndoshta jemi në një pikë që të gjitha tezat janë në krye. Sigurisht, ndoshta Izraeli mund të ketë mbyllur një sy, le të themi. Ndoshta nuk ka mbyllur dy, por një sy mund ta ketë mbyllur në këtë rast, sepse nëse reagimi është ai që pritet të ndodhë, mund të jemi në kushtet që Izraeli ndoshta ka gjetur justifikimin për të shkatruar një herë për gjithmonë Hamasin. Dhe ndoshta duke mbyllur një sy, duke parë këtë lloj masiviteti sulmi, ka gjetur justifikimin dhe çfarë lloj arsye për të reaguar në mënyrën më, le të themi, më të madhe të mundshme. Që mund të jetë sigurisht një arsye, thashë, pjesë e konspiracionit dhe është thjesht një interpretim.